kaftuar. Garantojnë atë që është rizjedor, pasuria më e madhe shqiptarëve që është vota e tyre. Zotë Libia, votën e shqiptarëve jashtë Shqipërisë, listat e hapurave, proporcional kombëtar, votimin dhe numërimin elektronik, madje edhe një ligj të ri për partitë politike, një ligj i cili është si do impononi majorantës zotë Libe kur keni vetëm 10 deputet në parlament që mbështesin? Unë besoj që nuk është çështje numrash, dhe po që për numra, majoranca deri tani jo nuk është në fund. Majoranca deri tani ka treguar që nuk i do as jetë lira, as jetë ndeshme dhe as të japi të drejtën shqiptarëve për të votuar. Unë besoj që ka disa elemente të cilët janë ata të cilët e kanë bërë, e kanë shtyrë përpara, po themi reformën zgjedhore edhe sipas traditës. Të pari është nevoja e madhe e shqiptarëve. Së dyti, besoj unë, është edhe nevoja, po doni ju dhe presioni i faktorit ndërkombëtar. Kështu që kjo është. Ajo se çfarë u thash pak më parë, ka qenë një diskutim i mbarshëm, ajo se çfarë unë thash më parë, besoj juve duhet jeni të kujdesni ta dëgjoni për proporcional kombëtar. Kjo do të ishte zgjidhja më e mirë për këto.